Ej, Olu, shka bë një lajka për se të qëmra, o djenë, të si hina me librun. Emilian. Pa shaloj librun si hina, me ty se 300 i foto. Jo, ne i kam halasë mrava lajve. Shere, moj t'i gojë, moj më në matë se e flitë. Olu, shka lajka për një lajka, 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 Bani like edhe share. Ose ti flet tash as Slemin ka smunë të shpëndri vallaj se natën s'po gjunze. Po vjen keq, a? Nuk e di të kush po gjunte, mos po gjunte ajë mutra ju të shikis si motër. Hajde njerëz, like, të bëjnë 1 milion like, se goti u bane. Like. Like. Oj, oj, lo, shka po bëni like. O, po të rano i të tina të apri me, po më nëna po shfa shqit mile me inka të varë leo, po të varë papi të shqit. 1 milion like, falemendire. Jani sa O lojka! As po bojnë lojka, as sen, oj gjyvene. Oj të malsore, se ke rona e majtë. Oj lojka, a pi mujna li burni në malsore, njam, të të bash. Oj malsore, pa që fatë mujtë me malsoren, këta li brunin. Oj malsore, pse ke rona emrin smile? Veq me thot të pse. Seriozisht, ala, i dhe pse ke do? Lisa, të kanë kush vërë në shka. Të ju... O të, li bra, mësë është të me full për pari dhe se po më të nëjtë. A të kanë kush i gripi, që i gripi si të ka kopë kërë? Kërë në bërë, vala. A dhe njës. O, ka kopë. Një jam të mujë, ka kopë. Në më dhe. Në më dhe. Në më dhe. Në A përshet si letë e kiti, që të përshet? O poshtar kjas, lullës pas ka ina. Jënë të i kejsh bësht. O po të stash vinë kësë mërë. Elham në përshet. O po të stash rrugës jena. Hajde, lullë, një. A njës tullet me trana që? Luna, lulli, kalli. Altrinë. Po tërë, breo ina, të koke e dopë, breo ina, sëmë tranove. Ku janë lullë të ina? Në portia. Ti su me port, gjash dhe të pita. O mo, bre, ja ko shanonë, nas lullë të kena lafdre. Ka me bota, se ma qove lajtit ma si e me do. Po, kërë, të në se dola jo, mërë nuk rrio në këtë, vas lullë. Ka ko, mërë aja pas ka lullëta. Gjina, bre. A i kini post dhe u gja. Sto treja të që në histar të këto ka marrë gjemë shumë, as po dina skrypt të e ka. Edhe na i dhe ka të trejt. Urva në borë ka një rukë. Këto që jënë një stash, kanë morë një rrëtë. Të na jena mëti. Nëjse. Një përshëndet e vane. Ta ojna. A dhe me dojnë? E me vëlluna një lirën të në një gjë dalë kretë. O këtë je bre libe. Ja, vëqa e një ishe. Uqatëshe. Në kopi depresivëni. Oj, no, mbe. Një janë njëzë tërë atë zelë, loja me këmë dytë. Edhe një faqet cigare, më lëpërë. Qish po ka lenë mërë? Mirë vëlloj. Mirë për me. A në e mirë. Po dhe vërë përë. Në bërë të, që shi? Po shë në të për të. A, mirë. Në dhe përë të cakë më cërë se pas këtë mirë. Po sa o të në zindirin, vish po vizluj. Ama e kom shtrengu shumë. E... Shdo pak, shdo pak. No, se me nolën, sa. E kom posa dhe një që si në gjitë, të një kom hejke që ta shpëndu këtë dura më ka të rohë. Pa, ja të cëpën.
Po, e kam të shpija, kur qka e kisme. Mo, është mja në gjithë. Po. Me janë gjesë se po më bjenë shumë gusht. Gjesë. Po, e të të mërë cilë e vërë. Je trosh, ko... Ko mas më trosh, se që ti me ngë në zërë. U je kështë e më nësërë? Arti, falim dhe që në Gjermani i të jetë. Po në me, a që në Kosovë? Jo. Po në me e ki? Po në me. E jo? Lejla, falim dhe. Me frajer. Me frajer? Për shënë të i tje. Hajde, hajde, babo. Ma kështë e këfëlluve në i farshu këtë. Dura ju thaf të jora be, se kur s'ka me a bo më fëllu. Se unë e jo për të bo fëllu vish me ja që u lojfin tënë, se jo për nëjse. A ju dur ke e thejem në. Po e thejem në vë, a? Po në shak jam e. Në farë, një me fëtë profili si zëtëni. A u skivja, kësha, ju. A? Kiftere, a? A, s'kive qaj. Ere. Me një kate isha vish trupi, këtëli është? O, doj, për dhe e vali kërdoni. Dhe loja për tu për s'kifin, a për këm për tu, qëllë. S'kiftere, më duke t'ish i kish fëtët e vejta. O, dhe? E një një privat që s'ka fëtë e hit. Nuk e t'i kërdoni. Mas nemoj, pëse mas me nemoj. Që voli Korleone të më gjulli kësi zemra, o voli, o kukla, s'ka kaj. Kështë të thëmë, unë jam cullë. Kështë i aji thash kukla vëgë. Bëjtë pësë fëllur në. A s'kive, kështë fëtë profilë? Fëtë të vejta për menej. Ha? Fëtë të vejta për menej. Fëtë të vejta për menej. Njo, që e kobre fëtë në zëjës. Ju, ju, s'konë Gjermani. S'konë Gjermani shi, si ku mordonë të nëzidile. Apo, këna dhe në. Nëse ty një tjetër të aprohet këtë rast të nësisht. Tung, nimi. Ja, tung. Ciao, Libi. Arthur, vaj. Lila, krejtve, krejtve, shumë, shumë falemendire. I ka unë e njerës, natën e mirë, gjumën e amet. Po ti gjenë drenasë, dresi gjithë kam po ju, velo e keni po që keni mutrës, për në gjonë me muë, edhe të një për që ta me nëne si jam drenasë, se unë në Gjermani jam. Ciao, po që keni muë, ciao, ciao, kalu që mirë, parlimendiri, shumë, shumë krejtve.